Ансамблі Конгове дhe i Валеве Кастріотën nga Ferizaj, si vjet shënon 50 vjetorin e themelimit. Ky përvjetor do të shënohet solemnisht, pasi funksionimi i këtij ansambli për 5 dekada konsiderohet si pjesë e rëndësishme e identitetit kulturor të Ferizajt. Kryetari ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotët Gjevdet Shabani tha se tashmë kanë filluar përgatitjet për këtë jubile. Ai bëri të ditur se ky përvjetor do të shënohet me aktivitete gjatë tërë vitit në data të rëndësishme për Kosovën. I tërë ky vit do të shënohet me aktivitete të cilat janë për shënimin e këtij jubileu. Do të fillojmë me hapjen e një ekspozite ku ekspozite të fotografive. Hapja e ekspozitës do të është me 24 mars. Kemi përzgjedhë këtë datë, sepse do të shënohet edhe sulmi i natës në Caqet Serbe. Aktiviteti i dytë, i cili do të bëjmë me shënimin e 50 vjetorit, do të është 12 qershori, e cila përkon me 18 vjetorin e qlirimit të Ferizajt, dhe do të organizohet një spektakl kulturor, ku në cilën spektakl janë përfshirë pesë ansamble të shteteve të ndryshme me të cilët kemi bashkëpunuar, dhe aktiviteti i tretë është Akademia Solene, e cila do të organizohet me 27 nëntor. Në këtë aktivitet janë të paraparë promovimi i monografisë Rrugtimi 50 vjeçari i ansamblit Këngëve dhe Valeve Kastriotët, po ashtu një dokumentar historik i cili është i paraparë të punohet. Shabani tha se për gjatë 50 viteve, ansambli ka kaluar në për shumë sfida, mirë po për kundur tyre, ja ka dalë që të ruaj vlerat kulturore dhe historike të popullit tonë. Rrugtimi i këti ansambli është një histori në vetin, e cila ka kaluar, në ansambli i cili ka kaluar në një rrugtim herë të vështirë, herë të mirë, si thuhet me batica dhe zbatica, por rëndësia e këtij ansambli qëndron në atë se që nga themelimi ka këndu, ka vallëzu Shqip dhe nuk janë shnënshtru asnjë sfide dhe asnjë politike të cilën ne kemi kaluar si popull në tërsi. Dhe konsideroj se 50 vjetori i këtij ansambli do të është një shënim ku do të paraqet edhe një histori të Ferizajt dhe të popullit të kësaj jone. Ansambli Këngëve dhe i Valeve Kastriotët u themelua në mars të vitit 1967. Nismëtar për themelimin e ti ishin Recep Rifati, Ramadan Ramadani dhe Qamel Bytyçi.